kemi në një lidhje Skype nën kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Roland Beko. Zoti Beko, përshëndetje. Përshëndetje. Zoti Beko, si keni ndjekur zhvillimet më të fundit? Flitet për një marrëveshje midis Ramës dhe grupit të zotit Bardhi ose më saktë Berishës, duke qenë se tashmë Gazmet Bardhi ka pranuar postin e nën kryetarit të rithemelimit, por në anën tjetër vet zoti Rama në një anë thotë që unë nuk pranoj të negocioj me non grata, në anën tjetër bën ndryshe nga ajo që thot, por në fund gjatë ditës sot me ka thënë pranojmë vetëm diskutime, por jo marrëveshje me ta. Ju vetë si e keni parë? Normalisht ajo është një marrëveshje midis Sali Berishës dhe Edi Ramës, është rikonfirmim edhe një herë i marrëveshjes së 2008-s që e vrau demokracinë në Shqipëri dhe krijoi institucionin e partokracisë absolute, pra që skena politike të drejtohet dhe dominohet vetëm nga dy partit politike dhe përkatësisht nga kryetarët e tyre. Kështu që kjo marrëveshje që u bë midis Ramës dhe Berishës, pavarësisht interlokutorëve që ata përdorën, është një marrëveshje tipikisht e tyre dhe është marrëveshje që ka konfirmuar edhe ka rikonfirmuar edhe një herë pikërisht atë që ne kemi thënë prej 2 vjetësh, 3 vjetësh sa nga koha që u bë ndarja në Partinë Demokratike midis Vjetrës dhe Tërës, që establishmenti vjetër politik që ka dominuar politikën shqiptare 33 vjeçare është bashk, janë në akord, nuk kanë vetëm kullat të përbashkëta, nuk kanë vetëm oligarkët të përbashkët, nuk kanë vetëm fatin e tyre përballë drejtësisë së re të përbashkët, por ata kanë të përbashkët edhe qëllimet për ta sunduar Shqipërinë për një kohë gjatë, dhe pse jo për ta lënë si dinasti brez pas brezi, si shpondot në një vend fqinj, ku drejtuesit e shtetit shqiptar të burojnë vetëm nga 2-3 familje. Në fakt, qofse ndalojmë në këto zhvillime, zoti Beko, gjatë ditës djeshme, pasi mblodhi asamblen e Partisë Socialiste në Gjirt Lalcit, në anën tjetër në deklaratës që ka pas kryeministri Rama, ka thënë që reforma në drejtësi, ne kemi qenë promotorët kryesor dhe kushdo që thot që ne po mundohemi të kontrollojmë dhe të monitorojmë spaku në përmjet një marveshje, nuk e kupton këtë gjë dhe shpif. Si e shikoni ju këtë deklaratë? Reforma në drejtësi për te retorikës politike me hira më pa hire kanë votuar gjithë politikanë shqiptarë, ma dje edhe njëri që ka qenë i dënuar, e harru me prangat në duar deri në byrët e parlamentit, ka shkuar, ka votuar si Çeço dhe pastaj është larguar. Tem si Çeço sepse ishte rruga e Elbasanit, pra për ta kuptuar ambasada amerikane, ambasadori amerikan i kohës, që i detyroi politikanët shqiptarë që të votonin reformën drejtësisë. Po të ishte për klasën e vjetër politike, reforma drejtësisë nuk votoi kur. Dhe të vetmit të cilët i bëjnë presion drejtësisë së re, sidomos SPAK-ut dhe strukturave tjera të hetimit siç është BKH-ja, është kryeministri Rama, të paktën në disa raste, njerëzit që mbështesin Ramën dhe natyrisht flamurtari i gjithë anti reformës në drejtësi, Sali Berisha nga kati 8 i pallatit vet aty ku është izoluar me burgim shtëpi. Zoti Beko, qofse ne ndalojmë te këto ngjarje apo te kjo marrëveshje në fakt që flitet, duke sikur nga 8 komisione që kërkonte opozita apo pjesa e rithemelimit, duke se kanë arritur vetëm 2. Në fakt, 5 muaj vetëm zhurëm, në 5 muaj u blokua e curia normale e parlamentit dhe u arrit në 2 komisione. Në anën tjetër i themelimi këte e quan një fitore sepse tashmë kanë arritur të ngrejnë 2 komisione, një është i shëndetësis mos gaboj dhe tashmë që kemi edhe ka akuzat drejt për drejta nga SPAK për Ilir Beqen dhe pritet që gjekohat marrë një vendim. Kjo është një fitore kësaj opozite apo vazhdon në teatrin e saj politik për ta quajtur fitore ku në fakt nuk është e tillë? Bllokimi që u bë parlamentit prej gati 5 muajsh nga deputetët e Sali Berishës është bërë enkas për të detyruar Edi Ramën që të ulej në marrëveshje dhe mbi të gjitha për të realizuar disa synime njëkohësisht. Dhe këtë nuk është se e themun që e kam thënë që në momentin që filloi bllokimi i parlamentit, të ndizeshin flakadan, ndijeshin karrike etj.
Por është një deputet ose disa deputet poltores, le të citojmë njëri prej tyre, zëdhënësin e Sali Berishës, zëdhënësin personal të Sali Berishës, zotin Dritar Çeu, i cili ka thënë që në fakt ne nuk e bëm betejën për dy komisione apo për komisionet timore, por betejën tonë e bëm për të liruar nga aresti shtëpiak liderin tonë, kryetarin sipas tij të opozitës dhe të partisë së tij.